Po lirë, gjatë ditës sotme do të mbahet një gjyqje me të cilin do të përballen Bashkimi Evropian dhe njëkohësisht përballti do të jetë AstraZeneca për çështjen e dështimit të saj për të siguruar dozat e premtuara të vaksinës anti-Covid, sikurse ishte nënshkruar në kontratën mes kompanisë edhe Bashkimit Evropian. Është Komisioni Evropian i cili e ka hedhur në gjyq kompaninë farmaceutike me arsyetimin lidhur që nuk ka sjell dozat e vaksinave anti-Covid ashtu sikurse ishte premtuar, gjë e cila ka penguar edhe përpjekjet të shumta të cilat për të vazhduar vaksinimin në vendet e 27 vendet e Bashkimit Evropian. Përveç seancës gjysore e cila do të mbahet gjatë ditës së sotme, do të ketë dhe një tjetër gjatë ditës së premte, ku do të jenë prezente dy palet AstraZeneca, por njëkohësisht edhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian. Një nga arsyet kryesore për të cilën Bashkimi Evropian ka vendosur ta hedhë në gjyq kompaninë AstraZeneca është për të detyruar të jap edhe 90 milion dozat e tjera të vaksinës anti-Covid përpara muajit korrik. Përndryshe do të ketë një sanksion i cili do të jetë një ndeshkim financiar i cili pritet t'i vendoset kompanisë AstraZeneca. Sipas kontratës ishte e shkruar që do të jepeshin 120 milion dozat e vaksinës anti-Covid, por deri këtë moment janë dhënë vetëm 30 milion të tilla, duke ngadalësuar procesin e vaksinimit në vendet anëtare dhe sikurse janë shprehur edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, kjo është një çështje mjaft serioze dhe nuk duhet të kishte pasur një ngadalësim i cili vjen për shkaqet e vonesave të cilat vijnë nga kompania AstraZeneca. Gjithashtu një gjë e cila është përmendur nga ligjvendësit e Bashkimit Evropian, njëkohësisht ka qenë që kompania kryesisht e ka dorëzuar dozat e saj në Britani. Por mos harruar, duhet thënë që AstraZeneca është pezulluar në disa vende të Bashkimit Evropian për shkak të dozave të vaksinës të cilat kanë rezultuar edhe me pikse të gjakut.